هي جنة طاب وطاب نعيمها. بأنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولازم درشم في المش فلم درم الله عز وجل بالمرسيد ده بغاتيت أن يباس نشم ده لسم الله عز وجل جي الله تنبوهم من يسن ده بغاتي وده نميت وده شمتتتي جلشتو فلم درم الله عز وجل qëri në bëri pjesë marës të dinit të vetëm të pranuar të kaj. Lusim Allahu në azze o gjel, që Allahu veprat tonë Allahu t'i pranon, ka gjunat dhe më katët Allahu të në pasron. Sot me emnin Allahu të azze o gjel, do t'jetojnë disa qaste, me temën vërshime dhe shirat, mësime dhe këshila. Një ndër begatit më të mëdhaja që Allahu Azza wa Jall tregon fuqin e ti është uji, që Allahu Azza wa Jall e boni nga pika e ujit të gjallërohet çdo send. Tot Allahu në Kurani Kerim, wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, prej ujit e kemi bon çdo send të gjallërohet të ekziston. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall këtë begati të madhe Allahu Azza wa Jall e shfaq një tematikën e thirrjes në besim. Thotë Allahu në Kur'an i Kerim: "E fara e i të mulma e ledhi të shrabun, e entum enzel të muhu min el muzni em nahnu el munzilun." Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim: "A jeni ka e shiqoni ujin që e pini? A ju je keni, a ju jeni ata që e zbritët nga ret, apo ne jemi ata që e zbritëm nga ret? E entum enzeltumuhu min el muzn, em nahnu el munzilun." Para ta vlejo të ndërshëm, ujin është sendi më i shtrenjt në kohën e humbjes. Uji është sendi më i lirë në kohën e ekzistimit. Pra të Allahu Azza wa Jall në kujton këtë begati dhe këtë nimet të madhë, ku thotë Allahu në Kur'an i Kerim: "Kull araitum in asbaha ma'ukum ghawra, فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَا إِمَّعِينَ." Qëka me ndoni,
nëse humb ujin në thellësinë e tokës, cila është ajo fuqi që mund ta qetë mbi tokë. Nëse Allahu Azza wa Jalla tërheq ujin thellë në tokë, a ka fuqi? A ka kush që ka mundësi ta shfaqë ujin mbi tokë? Për atë Allahu na tregon Kurani i Kerim se me mëngesën e ujit humb bukuria e tokës dhe gjallërimit dhe dunjas. Dhe në kohën e ekzistimit të ujit, me ardhin e ujit zbukurohet çdo sen mbi tokë. Tëtë Allahu në Kurani i Kerim, wa min ajatihi annaka tara al-ardha khashi'ah. Nga argumentet dhe faktet e ekzistimit të Allahut, asë tokën e shef të shkret, tokën e shef të shkret, fa idha anzalna alejha l-ma, htezet wa rabet, inna alladhi ahjaha le muhi l-mauta. Tëtë këtë azbret Allahu shiun në tokë, gjallërot, gjelbërot, zbukurot tokë, ai që me pikën e ujit e rinjall tokën. A nuk ashi afë që Allahu ti rinjall e të vdekurit në ditën e gjikimit? Pra Allahu Azza wa Jall pikën e shiut e ka bon begati për njeriun, gjallërim për tokën, rrisk dhe furnizim për kafshët. Tëtë Allah në Kuran i Kerim, wa nazzalna min as-samai ma'an mubaraka, dhe ne jemi ata që e zbritën shiun nga qielli si begati dhe e banëm të dobishëm. Fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid, me këtë pikën e ujit ne i gjallëruam kopshtet në tokë. Me pikën e shiut tha i banëm grunat dhe bimet që të rritën dhe të korën. Dhe Allah u thotë në Kurani Kerim, a walem jarau anna nësukul ma e ilal ardil gjoruz fe nukhri gjubihi zara. A nuk janë ka e shofi se ne jemi ata që e sjellmi ujin dhe shiun te këto ka e shkret dhe thot, dhe me anë të shiut tha e bojmë që të bin bimet nga to, pra nga bimet u shqen njerëzit dhe kafshët. Pra Allahu Azza wa Jall thot, e fela ju bësiron, apo të regon njerëzit të verëbër ndaj këti nimeti dhe në këta i begati. Ujë, krije se që ditëshme, që Allahu Azza wa Jall krijoi ujin pa nxirë, zbriti ujin pa erë, krijoi Allahu ujin pa shije, pastrues i dobishëm për çdo sen, i këndshëm dhe i lehtë të bardhët. Uji, mrekulli Allahut Azza wa Jall, mirësi dhe begati, njëjtën kohë Allahu Azza wa Jall na rrëfen Kurani i Kerim se me ka anë të kësaj begati, me anë të këti ushtarit të ti, Allahu shfarosi popoj dhe uli kokat e krye lardhëve, të Allahu Azza wa Jall ujin e bonin dëshkim që uji me butësin e ti arriti që pranë në vetë ti barte dhe me kodrat. Kja një mrekulli Allahu Azza wa Jall që ujin është letë të bartë. Mirë po, nuk ka fuqi që të nxjerrë ujin prej thellësisë së tokës nëse Allahu e tërheq. Nuk ka fuqi gjithashtu që të ndale ujin. Pra të Allahu Azza wa Jall, Allahu na shfaq dhe na përmen më shumë se 60 vende në Kurani i Kerim ujin si begati, ujin si rahmet,
ojin si një met me gjitha ta. Allahu Azza wa Jall gjithashtu na përmen Kurani Kerim, na tregon se Allahu Azza wa Jall me on të ujit çfarosi popuj. Me on të ujit Allahu Azza wa Jall zhduki krye lartë, ko shpëtoj trupin e tyre që të ekziston dërin ditën e gjikimit, si fakt dhe argument për ata që dojnë të meditojnë, për ata që dojnë të legjikojnë, për ata që dojnë të i kthejnë Allahut Azza wa Jall. Për atë Allahu Azza wa Jall në thotë në Kurani Kerim, وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أَمْطَرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ. A nuk janë këto i dhujtarët Kurejsh, të cilët kaluan pranë fshatrave, që ne zbritëm bito uj ndëshkuas, që banëm vërshimen bito, e felëm jekunu je raunëha, apo një janë kanë qenë të verber, ndaj fakteve dhe argumenteve të Allahut, bel kanu la yarjun nushura. Mirë po mendojshin ata se nuk kanë paturin gjallë para Allahut Azza wa Jall. Ojin Allahu Azza wa Jall e bon ndëshkim për popullin e Nuhit, hidhrohet uji dhe ndëshkon popullin e Nuhit me urdhin Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall në shumë ajet Kurani Kerim në ishfaq këto fakte dhe thot, këdhebet kablehum kaumu Nuh, pra në tire u përgënjështru Nuhi, fe këdhebu abdëna, wa kalu me gjnonon, wa zdojër, dhe përgënjështru Nuhin dhe duke i thon, i njeri i marë, njeri i marë, dhe jo kërcënuan Nuhit a.s. Fëdha Rabbahu anni maghlubun fantasir. Ja drejtohet Nuhi alayhis salam Allahu dhe i thot Allahu të zogjel, unë jam i dopt o Zoti i madh, jam i mundër, më ndihmo. Fefeteh, thot Allahu, fefetehna abwab as-samai bima'in munhamir, i hapëm të gjithë dyrë të qiellit me ujë të madh. Wa fajjarna al-ardha uyuna, dhe banën tokën që të bërojnë lomej. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, dhe u bashkuan dy ujat që të ndodhe caktimi Allahu. Wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, e bartëm robin ton Nuhin alayhis salam me një bark, me një bark me drasa të gozhduara, të gjribi ajunina që lundëron të nënbikqijën Allahut Azza wa Jall. Jazaen limen kane kofir, kanë dëshkimi për ata që muhuan. Walaqad taraknaha ajetën fehelmin muddakir, ne banëm shembol e lam fakt dhe argument për ata që dojnë të mësojnë. Fe kejfe kena dhebi wa nodhor, si ishte përjetimin dëshkimit Allahut dhe kërcënimit të ti. Pra leo të ndërshëm, Allahu Azza wa Jall me ujë shkatëroj dhe ndëshkoj popullin e Nuhit. Ko ato ditë, ko dhe gjali ti, Nuhit a.s. i cili me filozofin e ti, me ndonëte se nëse në gjitë në majën e malit, dhe të shpëton nga dëshkimi Allah. Dhe i thonë të Nuhit a.s. se awi ila gjebelin, jasimuni min el ma, do të hipin majën e malit, dhe të shpëtoj. E i thonë të Nuhit a.s. la asim el jome min emri Allahi illa men rahim, s'ka shpëtim, s'ka strehimore sot nga dëshkimi Allahut përpos atë që Allahu e mëshiron. La asim el jau min emri Allah, s'ka mundësi të shpëton dëshkimit Allahu kër vjen urdhja Allahu. Pra të thë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim,
ولا يعلم جنود ربك إلا هو. Oshtrina Allahut nuk e njeh vetëm Allah. Oshtrina Allahut nuk e njeh askush vetëm Allah. Pra të Allahu Azza wa Jall oli dhe përbuzi kokën e krijelartit, kriminelit më të madh në histori të Firaunit, i cili tha vetës e ti, ana rabbukum al-ala, one jam zoti më i lartë. Ku Allahu Azza wa Jall u inja qojnë në nënkom të ti dhe fundosë, dhe Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an i Kerim, fa khadhnahu wa junudahu, fa nabadhnahu fil jem, wa hua molim. Kështu Nuhin dhe ushtrin e ti, kështu Firaunin dhe ushtrin e ti, e hodhëm në uj, e fundosëm, e përmbysëm, nga se ish nga e meritond. Pasaj tha Allahu Azza wa Jall, fa ljaume në në gjike bi bedenik, sa do të shpëtojmë trupin tanë. Tropi Firaunit sot gjindet në mozet e Britanis. Shkojnë njerëz për kuriozitet e kalojnë. Me gjitha ta, zemrat e qëruara nuk morin mësim ai që e fundosi Firaunin. A nuk është i aftë që të fundosi ti dhe mu? Feljome në në gjike bi bedenik, litekun e limen khalfe ke aj. Sot do të shpëtojmë vetëm trupin tanë, trupin e Firaunit, që të jetë mësim dhe këshil pa ata që vinë pas te. Wa inne këthira minë nas an ajatina le gafilun, edhe me qenë se shumica nga njerëzit ndaj fakteve dhe argumenteve të Allahut janë në gaflet. Allahu Azza wa Jall gjithashtu na tregon për popullin e Seba dhe na tregon për pendën e quajtur Aremit. I penda me modhe në Jemen në Seba. Dhe Allahu Azza wa Jall na tregon kur me urdhin e ati Allahu e ha pendën dhe tregon qka i ndodhi ati popullin. Thotë Allahu në Kurani Kerim, laqad kana li sabain fi maskanim ay, tek populli Seba as fakt dhe argument për ata që dojnë të morin mazim. Ayetun jannatan an yaminin wa shimal, kishin dikopsht gjaltas dhe majtës. Kolo me rëske rabikum, thot Allah azza wa jall, thot Allahu ja patë dërgu risk, ja i patë qu bollëk, i patë qu të mira, hani nga të mira të Allahu, washkur u leh, vetëm, mos e aroni të falemderoni atë, beldetun të jibë, u rabbun gafur, që ju ka strehu me një vend të kanqë, një vend të mirë, në një luksus të madhë, beldetun të jibë, wa rabbun gafur, dhe keni zot fales. Thot Allah, fa aradu, me gjitha ta e përbuzën një metin Allah, ishi juan të mirat e Allah, e harruan Allah, e luftuan dinin Allah, fërselna alejhim sejle lë arim, thë ne ja dërkuam vërshimet e arimit, wa bedelnahum bi gjennetejhim. Vetët disa qast, zaja zavencuam ata kopshtet e bukra, bollëkët e tyre, ja zavencuam me kopshtet, me bim të idhurt, gjennetejni dhe vatej ak ukullin, khamtin, s'kisht toka më bereqet, kitë këtherë, bimat që cilët ki hupi shia, Allahu Azza wa Jall, ndërshkoj popullin e Sebas për shkak për buzjes së nimetëve dhe begative të Allahu. Dhe Allahu thot keni fakt, keni argument, me animasime nga të kaluarit, të cilët Allahu Azza wa Jall ndërshkoj për shkak për buzjes së nimetëve të Allahu. Tha nuk i bini ati në tokat e tire, nuk i bante vetëm frite të ilë ta,
pejma të thara dhe pak diçka prej bari të egrë. O dhe të iruan të anin bari. Kjo fuqia Allahu azze o gjell. Pra të leo të ndërsh. Pejgamberi sallallahu alaihi sallam, kol dishin e ret në qjell, o brengos të pejgamberi Allahu, thonë të Aisha radiallahu anha, nuk e zinë të ven i ven pejgamberi në Allahu, kol i shif të ret në qjell. Dhe një dit Aisha i thot, ja Rasulallah, njerëzit kol di shofin ret në qjell gëzohen, presin mëshirën e Allahu, thonë të pejgamberi Allahu, ja Aisha, kush më garanton se këto re me vajeti nuk bajnë azab, a haruat popullin e adit që Allahu e tregon në suratul Ahqaf. Thotë Allahu azza wa jall, falamma ra'u aridan mustaqbila awdiyatihim, kur i pa dhe rejtë që bëshkojnë nga arët e tërë, nga bachët e tërë, kala hadha aridun mustaqbilu awdiyatina, hadha aridu mumtiruna, këto janë retë të cilën dhe të zbitin shi, hajde inshallah dhe të bere shi, kanë arrua meriton të shi agur, pa ata ta menduar, se Allahu azze wa gjell dhe të bere shi, për e jameri Allahu, ta ishe arruat, a nuk a shpresuan dhe ata se shi, a nuk a gëzuan populli adit, hadha aridu mumtiruna, kë është një re që do të në zbre të shi. Me gjitha ta, Allahu Azzu wa Jall në të regon në Kuran i Kerim, se këto re me vete kishin barë të në azab. Parat për jomeri Allahu ta kur fillon të me piku, i ndryqon të pëfitira për jomerit sallallahu alaihi sallam, dhe ban të ke dua, kur dishin enat, kje i thëjthon të Allahu Azzu wa Jall, o zotimat, të lutëm në mbëroj nga e keqja e këtire ernave, keqja që e bartin me vete, keqja që gjindët në ta, dhe të lutëm o Zoti madh, në begato me mirësit që janë në ta, mersin që e bartin që vinë me ta. Pejgamberi Allahu, pra indrishon të fitira, nga se u frikte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me gjitha ta, neve në ardhën dhe ndëshkimet, zemrat e tona ende të rrashta, ende nuk përfituan këshilla. Allahu Azza wa Jall thot për popullin, që nuk këshillohet nga faktet e Allahu, falawla idh ja'ahum ba'suna tadarrau, sikur ata, kur e po ndëshkimin e Allahu të ishin pendu, të ishin parul Allahu, walakin kasat kulubuhum wazajjen e lomu shëjtanu me kenu jamelun. Me gjitha dhe këto goditje ja vrashësuan njerëzve zemrën edhe më tep, o rebeluan më tep. Dhe risa ndëgjojmë shpreje që i dhojmë ku e gjithë Allah me nevë, e gjithë Allah me ju, për ju me sprov, dhe për ata që janë për rëthjush, Allahu Azza wa Jall gjdo sen të këton me hikmet dhe urci, mi po zemrët e vrash këta, janë ata që nuk mund që dhe pika e shiu të rahmetit të Allahu të depërton në zemrën e ti. Për ata ju vrashësuan zemrët, dhe shëjtoni jasë bukuroj veprat e tyre, kërse për jameri Allahu, që të rëzbeton Gjabirit, kore në zbitja jeti që tha Allahu Azza wa Jall, kull hua al-kadiru ala e jeb'atha alejkum adhaban min faukikum. Allahu është i aftë që të zbrejtë dënimin nga mbi kokën tuaj. Allahu është i aftë, ka mundësi Allahu të zbrejtë dënimin prej lartë. Ta përja mërë Allahu, a'udhu bi wajhik, o Zot, kërkoj strejimin tan me fitirën ton, o min tahti arjulikum, Allah,
ka mundësi që t'ju shafit e toka t'ju ndashkoj. Tha be amiri Allah, e o dhe be wajik, o zot, kërkoj strehim të nëmbrosh me fitirën ton. E pas ta i vazhdon të ajeti dhe thon, e u jelbise kom shian, wa ju dhi ka bada kom bese bat. Ose t'ju përqaj, t'ju bëhe grup, që ta shioni idhëcin e grupacionit dhe ndarjet njëni me qetërin, thot dhe beja meri Allah kjo me lejt, me eron atësilla, ajo që vjen prej lartin, apo ajo që vjen prej toke, ko beja meri Allah kërkon të strehim prej anës Allah, që Allah azze o gjell të mbëroje nga këto lojet e dënimi, thot Allah në Kurani Kerim, e femin e ledhine me kërës se je atë, a janë të sigur të ta që bënen gjunaj. E jëksif Allahu bihimul ard. A janë të sigur që Allah nuk dhja shafit e tokë. A u jeti e humul adhabu min hajithu la jesh urun. Apo që venë dënimin nga se pres. A janë të sigur të? Allahu thot a janë të sigur të jo më katar. A jo që në gjar. A jo që bënen hilë. Në gjunat e juaja. Jeni të zikur se Allah nuk e shlën tok? Apo t'ju venë dënimi nga se kujtoni? Po fatkecia është më e madhe, se ndëshkimi dhe dënimi Allah, kor vjen nuk i ka plën në vetëm më katartë, po për rrëth tire shkatron dhe të mirtë. Pa ata Zejnë e bin të Gjahsh, e pit pejgamberin Allah dhe thot, e nuhë leku afina salihun, a ndo të shkatromo dhe nëse mesin ton ka njerës të mirë, ta beja me lëllaut, nam, i dhe këthur al-khabeth, ta po, ta kur ta muje liga të mirë, ko që tha që në gjunat publikisht, transmitoni ma Malik në Muwatta-n e ti, nga Omer ibn Abdulaziz i që li thonte, Allah nuk i ndëshkon të mirë, për skej të këshive, vetëm nëse publikohet gjunoj, vetëm nëse gjunohet bën publikisht, adini përse të mirët ndëshkohen, për çka këse të mirët nuk kanë kry misionin e tyre, s'kan dalun nga e keqja, dhe nuk kanë ononë të mirë, Allah i ndëshkohen dhe të mirët, për çka këse, nuk e kanë bëhë punën e mëmë, punën e tjere. Nuk kanë bëhë punën e tjere. Nuk kanë ndalun nga e keqja. Qka me ndoni nëse e keqja dhe mbrohat. Oso përësim punë të huj. Oso flip. Mos t'interesojnë nga të huj. Nëse lakuritsot. Nëse mirët në përkom. Dini Allah. Në në normë të Allah. Hedhen. Në dalin. Karkalecat. Dhe në tregojnë se mos o mirë me gratë e hoja. Do të lidh dilni lakuriç, hidhroni Allah, mos i hidhroni njerëzit, hidhroni krijuesin, mos i hidhroni krijesat. Mjerimi madh, dhe muslimanët, ulin kokën, amin, ka fol i madhi, s'ka të drejtë askush t'ja prish të madhi, cili është më i madh te ju, heshtët dhe ju të cilët, pretenduat se e pasoni sunetin e pejgamberit Allah, heshtën, anaruat se Allah u thënë kora një kerim, feste khaffe kaume hum fe ata o, kështo firauni e uli, e përbuzi popullin e vetë, kora ta të cilët, o desht me fol nuk folën, kora ta të cilët o desht që të ndalojnë nga keqë nuk ndaluan, prit në ndëshkimin e Allah, le të dalin fëqit dhe të dalin, le të ndalin ujin, le të ndalin ushtrinë Allah, a ka fëqit që mund me ndalat, vetëm i rudhmi krat dhe shiqoj, vetëm si cilin nga ne të në tënë të shpëton në vetën e ti, nefsi, pra leo të ndërshëm, këto nuk janë diqë qëtër, që thot vetëm Allah në kohani kërim, ma asabe kummi musibë, Thebi me kesebet e i dikum, wa ja fuan këthir. Ajo që ju ka godit, thot nuk kanë zi shtetër, vetëm rezultat i veprave të liga tuaja. Dhe rezultat,
i gjunave mëkateve tuaja, edhe pse Allahu fal shumë, Allahu fal, Allahu azza wa jall fal. Ditën e të merë që ndodhi në Sambek, ishme në vendin e ngjarjes, dhe njoni më fdok dhe thot, kanë thonë pleçt, se pa e qitë Allahu kopilin bitok nuk e nalë. Tash pa e qitë ka qenë në të ko, ndërsa për fatë keq tash kopilat për mitok i janë Allah. Pa ata leo të ndëshëm, thotë Allahu në kori kerim dhahar al fesadu, fil barri wal bahr, bima kesebe të i dinas, o publiku gjënojnë tokë dhe në gjetit, si rezultat i veprave të ligat të tyre. Dhe shkimin Allahu duke ndalë askush, për posë që ata që ndalojnë nga keqja, heshtëm, kora i dhënu në Allahun, zban me japrit se ka një qef, zban ati me japrit se qashtë një qef, qefot e njerëzve së një prishëm, pa ata në leo të ndërshëm, nëse vend të shkimi Allahu, i papritur, që Allahu aso aqel, vetëm mesaj në i dërgon, që të kujton se alfuqia në Allahut, alfuqia Allahut është absolut. E të këshon e nës, e të këshon e nës, po i tut një njerëzë, po i tut një njerëzë, Wallahu e haku e në të kësha, Allahu është më meritor të kishe dëro të i frikësh ati, Allahu azza wa jall, në bo prej atinve që i kema frikë, pra leo të ndërshëm, shkatëron dhe të mirë për shkejt të këshirë, këtë publikohet gjënoj, është publiku me të modhe gjënoj, s'ka met, s'kaj, pa dhe bërtu gjënoj, publiku kamata, o publiku më katët gjënat, o pia alkoholi si kur pije, pra leo të ndërshëm me qenë si kur halal, të diskutosh këtë të temën, sot do t'jesh ekstremist, pra leo të ndërshëm, o bo ekstremizëm të fliqë për të drejtën, atë që Allahu azza wa jall e kërkoj, jo ka o qëllarët, pa Allahu e kërkoj nga të gjithë njerëzit, që të kurnoj në të mirë, ndaloj nga keqja, pa se të vend dëshkimi Allahu, e ku të vend dëshkimi Allahu, nuk ka kush që mundet me nalë. Ne lejo të ndërshëm, me këtë nuk do të thojmë, që ne gëzomi me fatkeqit që ne ndodhim ledrë tanë, për kundrat, ne jemi në trup, jemi të gjithë të i për me një anije, ajo që e godit u laun tonë, në ka godit dhe neve, vetëm ata e ka godit me një formë, e neve në qëtërën formë, që do përpishmi disa fjalë të i thojmë pjesën e ditë, të hitë bëzu e kulu ka u lihadha, o astaghfirullahe li wa lakum, o alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Thotë Allahu në Kur'an i Kerim, dhalike ju khawifullahu bihi ibad, ja ibad i fattakun. Kështu Allahu i frikson robit e dyve vetë, që robit të ken frik dhe dro Allahun. Allahu i thërët dhe i thët, ja i badi, o robë të mi, në keni dërove të mu, pra ditut mi Allahot azza wa gjell, dhe gjithashtu në thët, Allahu në Kurani Kerim, o le neblu anëkum bishejmë min al khauf, ne do jësë provoj me diçka nga frik, o al gjuh, me uri, me skam, o naksim min al amuali, o al anfusi, o al thëmerat, dhe me paksimin e pasuris, dhe antarëve të familjës, me gjitha ta, thotë Allahu febeshër i sabirin, përgëzaj dërimtartë, e ledhine, i dhe sabet hum mosib, kalu inna lillah, wa inna i lejhi raqion, përgëdhelja me mire zemrës në kone fatkejtësive ashtë, fjallë Allahu, inna lillah, ne jemi të Allah, onë jemi Allah, antarët e familjes time janë të Allah, bashkëshorët jash e Allah, prindrit janë të Allah, famit janë të Allah, pasuri jash e Allah, gjësën që e posedoj jash Allah,
وإليه راجعون. تتك الله وكم كثيم تجد أكو برقذيلية متبود متداشر سفيالة إن لله وإنا إليه راجعون. الله عز وجل إبرقذيل أتا تجل جانس برو ما قد سبرو ذا ثوت ثواني نعمت الله يوينت الله برانسة عشمي أيوتي الله مصو إذرو Kur Allahu ta merr atë që ta kalon disa ditë tek ty, nëse pasuria jote është e vërtetë Allahu, mos u hidhro. Kur Allahu azza wa jall ta merr dhe të sprovon, pastaj Allahu azza wa jall na i dërgon një mesaj, që këtë mesaj duhet të futë me thellësinë e zemrës. Allahu me vërshimet të cilët kanë ndodhur, na i çon një mesaj se kështu është dunjoja. Që keni pasë sot s'kini asgjo, dunjoja sot është e bukur, nesër shëmtar, dunjoja si ngel askujt, mos e mashtrove të në tanë, të vraposh, talish në tim tanë, talish shpirtin tanë, pas dunjoz e të arrojsh Allah në tanë, nga se ma që thotë Allah azze o gjel, Kurani Kerim, qdo sen, do të shduket ma indë kom jenë fed o ma indë Allah i bak ajo që është dorën tone shkon shkon ajo që ngell të Allah ajo i është e përhershme po në pak për të përhershme po në për atë që vërshimet nuk e kaploj po në për atë që të duat në ditën e vetëmis leo të ndërshëm sa mësime dhe këshilla mund të përfitojmë nga këtë ndodhi, me jo ata, ne ingushtëlojmë të gjithë familjar, të cilët i kanë do nga antarët e familjes, nuk themi që i kanë hu, pasha Allah, thotë Allah në Kurani Kerim, wa jetë të khi dhe minkum shuhada, Allah se i dhe t'i zgjedhë, pëse ndodhin, që Allah azza wa jall t'i zgjedhë, ata që i dhënë Allah, Allah i zgjedhë, a haruat, Se me jameri sallallahu alaihi sallem thot, a i që përmbitët në uj, vdes, namazli, musliman, a i të allahu shahid, allahu i ka mor ata inshallah shahida. Ndërsa juve, allahu azza wa jall jashtof sabrin, ja kompenzoft me të mira në dunja dhe në akhirat, a arruat, se me jameri sallallahu alaihi sallem thot, ma ju sibu l'mu'minu, min wasabin, wala nasabin, wala hammin, wala ghammin, nuk e godet muslimonin, një dhimje, një piklim, një mërzi, një telashe, derisa, dhe nëse një therë e shpon, vetëm Allahu pastron, juridu Allahu jehtuba aleikum, Allahu pastron nga mëkatët, dhe Allahu lartëson gjennetet e ti, pra, ajo që ndonë për janës Allahu nuk e keqë, Gjësën që në vjenë për jona sëllot është e mirë, edhe pse ne, ndoshtë në duke në gjuën tonë, fillimisht e idhë, me gjitha ta i la që është idhë, mirë po asheruas dhe pastruas, për ata leo të ndërshëm, Allah i përgdhelë dhe thëtë, ata të cilët, kërë së pravohën, thojnë, inna lillah, o inna i le i la që unë, vdicë vlau, inna lillah ishmi e Allah, dhunë dhe ajë, Ate mërë Allah para me, vdic gruja, ajo, ka qenë Allah dhe unë jam i Allah. Ate zgjodhi Allah para me, dhe unë do të shkoj të kë Allah. Vdic fëmiju, vdicën të afërmit, u përmbishën, pasive tonë, që Allah azze o gjellë të regonë, wa ma ju aqizu Allah, fis shejën fil ardi wala fis sema, Allah nuk e bojnë të pa aftë, asë nisen që kanë tokë, dhe në qëllë, Allahu me këto ndodhi në tregon, huli kalin sanu daifa, që njerë ju a kryu i dopt, sa është i dopt, i qili, para këti në ndodhive i rudh kradhe zdi qka të vepron, jo vetëm kaq, para ndodhjes, pas ndodhjes, api pa aft, lip ndim nga të qërë, është i dopt, para ta leo të ndërshëm, në kujtojt fjallë Allahu në këto raste, për qka kështë, zemrët janë trodit, Me zbukurit e të njësë kalimtare
Na kujtohet fjallë Allahut, ja ju nësë, entëm ul fukara, hujlë Allah, ju jeni të varëfër për Allahut, Wallahu, huë el ghaniju el hamid, Allahu është i fuqishëm, Allahu është i veçmim, i pasuri dhe i falënderuar, pra lehet të ndërshëm, Allahu azza wa jall thotë në Kurani Kerim, wa me yettaqillah, i gjallahu më khërgja, a i që ka dru Allah, Allah do t'i gjojnë rrugdal, ma dhe thotë, humba gjosen, s'ka jetë për mu, s'ka rrugdalje për mu, rruga e vetë me jo që është kjo, i të killah, ke frikë dhe dru Allah, Allah premton, a ka kush që e pengon Allah, mos e realizon premtimin e ti, thotë Allah, wa me yettaqillah, i gjallu, je gjallahu më khërëqa, a i që ka frikë Allah i gjenë zidh, i gjenë zidh, humbëm gjësën që e fituam, o jërzuku, min hajthu la jehtesim, dhe Allah u jaqon riskun nga se kujton, prentimi Allah, o e firru il Allah, pra të Allah u thot strehonu, strehimorje në Allah, a i që është strehu, strehimorje në Allah, kur ka qenë në rahati, Allahu e ka strehu kur ka qenë në vështërsi, po dhe ai që strehon në kohën e vështërsis, Allahu azza wa jall e ruan pas kohëve të vështira dhe në kohë pas kohëve të vështërsis. Pra dhe të ndërshëm, Allahu azza wa jall në qënë mesajë që të kuptojnë fuqin e Allahu dhe të kuptojnë se të kë Allahu azza wa jall në të gjithë e kemi këthimin dhe të kemi dro Allahun Azogjel. Pat, Allahun atë regon se shërimi maj mirë i zemrë dhe i qëtësimit është besimin caktimin Allahut. Pat, Allahut thënë Kurani Kerim, krej këta ndodhin dhe Allahut qënë për nga merë zbit libra në ka bon besimtar li kejla të se wala ma fatekum wala të frahu bima takum, që mos të dëshpëroni thellë për atë që keni hum dhe mos të gëzoni shumë për atë që keni fitu. Pra ju që jeni për rreth, ju që shpëtuat, mos u gëzoni shumë për atë që keni fitu, për çka këse nuk e din ku amirësia. Thot Ibni Tejmija, sprova që të afron tek Allahu është më e mirë se sa një meti që tarë dhe bënsh tarë është Allahun. Sprova që të afron drejtë Allahut është më e mirë se sa begatia dhe shpëtimi që të bën që të largohesh dhe tarë është Allahun. Thot pe Ameri sallallalli sallem, ma e khtak lem jekun li usibek, ajo që nuk ka ndodh, s'ka ndodh se s'ka pas me të ndodh, o me sabëk, lem jekun li u khtjak, dhe e që t'ka ndodh, ka pas me ndodh, mos dhuaj, s'ka më qoj me shkun që dhëve, që më qitin që dhëve, pse e bona kec, pse e lash atës, për çka këse, gjdo sen ash e shkëruar, gjdo sen ash e caktuar, ajo që s'ka me të ndodh, ka mu bo se bep diqka mos me të ndodh. Ajo që ka me të ndodh, edhe me hik për ati venit, s'ke pos mundësi me i hik mdhekes, e i në me të kono, jo të rikë komo lë mërët, ko do qeni ka me ju goti dhe dhekja, pa ata mos thuj, mos kesh, apo pse s'kesh, e s'kishtë ndodh, pa jo ka pos me ndodh, po lutë Allahu në zogjel, që ato Allahu që i ka morë, Allahu t'i këtë pranu shëhid, atë pasuri që Allahu azë zogjel t'ka sprovu, Allahu t'a ko benzoft me të mira, inshallah kjo bëhet sebeb, që në i qelësit neve pak, në largon nga gjunat, në afron drejt Allahu, e mos të bomi nga ato që me thonë, në matë mirë që së ndodhit e në, e ndëgjone këtë atit dhe me këtë përfundojmë, transmetoni me Mahmedi që li thot, nëse Allahu i jep dikuj i mirësi, nëse Allahu e begaton dikan me të mira,
e ai ende gjindet në gjunah, dije se Allah do me shgënji, e lexoj fjalën e Allah, pejgamberi Allah, që Allah tha në Kurani Kerim, felemma nesu ma dhukiru bih, fatahna alejhim ebwabe kulli shej, kur arruan, kur nuk morën mësim me ata që u përkëjtu, Allahu ta qajnë pragderës, Allahu të rokit i gjete na, për ata Allahu të rokit ndërë, thot kur arruan ata, këshillën e Allahu, mesajin e Allahu, thot qka bon, fatahna alejhim ebwabe kulli shej, thot ja apëm dirë të dunjas luksus, maroni shpijah, maroni pallat, bleni kera, dëfronu dhe knaqnu, bani darsma, që s'ka pasini as i stërgjishve, as një pëllarve që kanë me pa. Felemma nesu ma dhikiru bih, fedahna alej me babe kulli shej, Allahu ja merë dënjan, ja, Allahu ja jep dënjan, fedahna alej me babe kulli shej, hëtëa i dhe ferihu bima utu, dhe risa u gëzuan që ka rritëm, ja pra molli këtu, e vladi gjithon, bazendin aton, dhilën aton, të në të mirët, felemma ferihu ma utu bih, e khadhna hum bëghte, ne i mormi ato për para paprit, pa e pritot nëtës. Allah u thot, i mormi, fe i dhahum më blison, ngelin të shgënjirë, kua mol, kua kapital, kua shef, kua janë rogë, kua luksus, kua modelët, kua janë, ata që të penguan për namaz, të penguan për zeqat, të penguan për sadaka, të penguan drejtë Allah, të penguan për haqë, ku janë? Shkuan të gjithë, kështu Allah i shkënjit, ata të cilët e arrojnë Allah, Allah mos të abodh nga ta, të cilët gëzomi me atë që e fitojnë, të dunjës e pastoj një ditëve në shkënjimu, pa të leo të ndërshëm, këta që e thamë, vetëm pak pri asaj shumë që duhet me thonë, me jo ata inshalla, kjo pak ndikon në zemrët tonë, nëse ende, zemrët i kemi të gjallë, Allah në gjallërof zemrët, Allah ja largof sprovat, para ta të njësmi dorën e solidaritetit, e ndimës e vëlletre tanë të sprovuat, me atë që e ketë të mundën, tregoj Allah dhe thuaj, elhamdurillah zatë që nuk om sprovuve, po të ta japë para ta që i ke sprovu, që të ta kenë le më letë ato sprovan, onë mirë njësë, ato durimtarë, mirë jasit dhe durimtart, inshallah në gjennet, Allahu në bovë nasib gjennetin, wa akullu qavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salam.